Banorët e Leminotit në bashkinë e Maliqit kërkojnë largimin e bagtive dhe stallave nga fshati. Në të gjitha rrugët e fshatit Leminot, vjetre prezenca e bagtive dhe stallat ku ato mbahen janë të ndërtuara, ngjitur me shtëpitë e banorëve. Madje edhe fëmijët janë të detyruar të luajnë pikërisht mbi papastërtitë e bagtive. Sipas banorëve, janë më shumë se 10 fermerë të cilët i mbajnë bagtit në stallat brenda fshatit, ndërsa i qarkullojnë lirshëm në rrugën kryesore të tij, duke shqetësuar banorët e tjerë me papastërtitë, pleshtat dhe ndotjen që krijojnë. Bagtit të gjitha i kalojnë në mes të fshatit, shikojnë një edhe vetë. Lopë të gjitha nuk mund të kalojnë dot nga bajgat. Kemi shumë ankesa të gjithë fshatit. Ka marrë masa bashkia për t'i larguar? Ka marrë masa bashkia, po asnjë gjë nuk po bën. I futin në për varret, i bëjnë, edhe varret e fshatit veti kemi investuar si fshat. Se futin të bagtit të gjerat. Pra kërkojnë që të largohen? Po, kërkojnë me patit të largojnë. E shikoni edhe vetë si është bagtit në mes të rrugës. Kjo është një skandal për neve. Nuk rrit, janë 200 kokë, kalojnë këtu nuk rrit fare, pleshta, tym, tëra, nga tëra gjera, nuk rrit, nuk jetohet. Erdi një fletë, nuk e di që nga erdi, që të largojnë tëra dhitë për fshatit. E s'po eqin, po problem merë se ka shumë pleshta, nuk rrit. Po mirë e që bakrija se mojë dalija fshatit, tu ka mundësi. Edhe lartë mund të rri bi fshat, anë fshatit, në tërë kratë mund të rri jashtë fshatit. Kurse këtu kalojnë në rrugë dhe fshatit to një rrugë ka vetëm, këtë rrugë këtu vetëm e shumë problematike. Nga kapasitirat e baktive, nga filloj që nga të tëra që kanë ato insektet e pleu e këto në një rrugë fshatit kemi kushkojnë. Baktia ka mund si të rri jashtë fshatit. Ti e një jashtë fshatit, se këtu në e diqë zalim do të jo pleshtat në hanë fëmijit, në zgëdzojmë të dalim për jashtë. Tu shkojnë baktia, dhitë dhejnë të ka dhe rrugë tjetër, po këtu kalojnë më tepër. Banorët i kërkojnë bashkisë së Maliqit që të marrë masa duke i detyruar fermerët që të largojnë bagtit, pasi në Leminot mundësit për ngritjen e stallave jashtë fshatit janë të shumta.